Po ja e din, jo se thot rren direkt dhe i merr. Mos e lemi rrej diamant. Jo. Kur na boni gjiro për Belgjika jo Olca, kur na thotë i 64 pound. Unë 50 pound kisha gjithsej ato s'kishin. I them ti Firaku, që thot kjo? 64, një tap dyert ne Olca, jo vrap kena bo për Belgjiku, u tuma një nga vdishin nga me ikë, vlla, e që mirë. E nese si përfundimisht morëm dia ikëm taksisit. Mor diamantin ku je, jo këtu, hajde këni, hajde këtu, jo ky lokali, lokali shqiptarëve. Kur më foli një dy çunë, o ti mi di, o ti mi di. O e thash diamanti, tha e ke këtu. E nese takoj me diamantin. Qa bone, si e, mirë, mirë. Edhe dhe shkoshim tani atje në hotel, se do nisja për Angli. Shkoj atje, o vlla, ishte. O Denis, respekt. Sa është thash unë ato, tha 50, tu fol diamanti, tha shqiptar jeni, tha po. Oke, tha për shqiptar to 30, tha, merë për shtëpi. A po rreja diamanti këtu? Jo. A? Tina, respekt. Tha mo diamant. Pagohe me qifsha jetën, thash hoteli. Tha, merë për shtëpi, tha, tim jam i qik keq, më tha, Angjo, e di se kishte portofolin o Olc. Mo vdek nona nuk ju myllte nga 50 që nga 100 që të vlla, fu. Kush? Diamanti, vlla, unë 50 euro kishte ky. 3000 euro në portofol, tha jam keq. Me rëp shtëpia, nesër pagoj unë hotelin, e ikim atje. Kur shohim o vlla, pse s'po O diamant, o diamant. Mos e lemi rrej. Jo, le, tamam është. Okej. Po s'po Ja, 42 e i, 42 unë. Prit. A i them unë atje. E pagoj hotelin, po s'po e kuptosha që me çka po merr diamanti. Kur e takoshin zë zë këto, a, ky thonte më vonë, më vonë, më vonë, më vonë. A, tha, shi s'ka copa diamanti. Kur i nxori, Olca. E nxori kokën. E kena lut, Olc, më vdekshin rob ja 2 orë, lut unë, lut Firaku, lut unë, ora hapë, jo, nuk e hapte, o shok, nuk hapte në i copë, se aq kishim sa ta futshim valle. Nuk e hapte për qamet, o shok. A bash, shko, më thash. Qa të bëj, qa të bëj, marr njonin të... Jo, nuk e more, i shkruj mesazhe. I them, o bleda, për zotin, thash se jam me diamantin, thash a ti bëjmë një skemë, thash ti marr drog me pi. Tha që skeme ti bëjmë, thoti. Thash do marrësh në telefon mu, thash. Edhe tha, do më thush, o tim ku ti nis vllai nesër 500 pounds. Edhe okej, tha ky, pe thash merr për e 5 minuta. O diamant, thash, për na jep mërë burr, thash se mi ka premtu dhe njoni sa le kanë gjo. E lej telefonin aty që mos binte më sy, se thash diamant e sapi, do e kuptoj skemën. E lejt ato komedina telefonin, në gjë. E lej telefoni aty, e ha muhabet e këto, po që nga mirë kështu o diamant paf kërce telefoni. Thash, diamant pusho, thash, se është i shoku im, thash, a kupto? E hap telefon, nuk blet ku je këto, tim tha par zotin, tha, janë, o tim tha, ama, tha, ma baj, Allah, tha, vllajt, kam qenë i zonë me punë këto, tha, mi pi emër mbi emër, tha, nuk pret punë nesër me dorë në orën 10, tha, ke lekët e 500 pounds, tha, që të kam premtu. Ky. I them unë, o vlla, thash vlla jo, thash për nisën për Angli, janë gjë. Ua, tha, s'bëhet fjalë, unë do t'i nis, tha, ato t'i kam premtu, ky e majti loan, o shok. Thash, me qenë se mi ke premtu mu, thash, o vlla. A do e nisësh ti shoku tim, a i njifte diamanti shumë mirë, a kupto? A ja nis ti shoku. A ja nis ti shoku tim, thash, o vlla, thash, se është edhe mnadh, thash, a kupto? Ka ngel në rrugë, thash, s'ka me pagu shpine, to. Diamanti me vete, ju knaq shpirti, Olc, normal. S'kishte lidhje TikTok, o vlla, ishim në Instagram, o shok, qa kapshim ne i 50 kështu. Edhe i thot ky tani, i thot, po mër, tha, ja nis. Po tha, si e ka emrin, thash, e qem direkt, thash, Elvis Japi, tha, nesër ja që shoku. Si e myllin faleminderit dhe ja jap diamanti me fol, tha, vlla, tha, nuk njoh, tha, s'merr mu, thash, o diamant nuk merret ky me Instagram. Tha, kam një kod, tha. E një të marrë diamanti telefonin. Story direkt diamanti. Ja pra special për shëndet në Në rëfshi në trim, bravo zotin, ja ku e ke prezent, puto. Direkt respekt e diamanti. Qafsh familjen, qofë se jam të rrethu, je të rrethu, diamant. Jo, rrafsh fje, jo. Mos e le me rrejt diamant. Në në motër jo, ti, fiksesh. Merr diamanti telefonin dhe thot, ja pra special unë diamanti blu, thot, përshëndes më të mollin e venin, blidin e Birminghamit e vllajnë e vet miri, thot. Miri. Thot, dje me sejder, si diamanti me sejder me këta. Mbyllet story, tha, o ti mika, tha, ky se kom sa puniko, ble, tha. Nesër, thot, diamanti, pa në tha. Një tablo, dy pika. Japëm një dy pika, kishim cigare. Unë që kur marrë cigare, pira me lekë të diamantit. Se do vishë në të 100. Po e fillën të fijohet, so me rëp shpia. Bame, bume, bame, bume, bame, bume. Japëm ja shtatë copa. Po, lovi se ka. Tha, haj, tha se po ja u ap edhe unë, tha në një ky. Shku në 10 o holc. Ka ora 12 e gjysë e natës ngilëm pa cigare. Dalim ne tani me gjithë cigare, o shok. Merë, morin sa qunëm telefon. Rishim Belgjikë ato afër nesh, aty afër hotelit. Sa doni më ardh, tha respekte, to ora tha cigare. Na dhanë cigare, këto me rëp shpia, na futën shpi. Tani, thot, thot ky loku, thot, thuj, thuj, tregoj që historinë, thot, kur të kena ardhë, thot që të kemi trem të shpia jashtë Londra. Po lene më bukur nga trema jashtë Londra, ka palile për Loku, loku. Lene më gjë tu. Ha. E nesër shkojmë atje ne taksia na pri, më priste taksia me më qu në Francë, o shok. Po e kena lonë taksi një orë e gjysë të prit aty, o shok. Merreshin çunat, ore ku je, ore thoshim s'po e shoh, na qoshin lokacionin, ore këtu jeni, thu, ne ishim shpi, o vlla, te tjetri. Gjas për të kërku ne ndërsa ikëm, e nese iki, thash o diamant, nese, thash mos e bezdi se ta qo kodin vetë, thash se ta ka ndërru e follow. Ishte dhonë çuni i blok e ik me një diamant. Po mirë, tani kam një pyetje për diamantin. Po diamant. Si 30 vjet karrierë që ke ti në për rrugë. Qa mendimi ke sa copa, ke sa copa është kjo? E, është, te treta. Te treta. Te treta. I mera ma shavash se e ka pirë vete. E jo. Ke e treta, thua. E di që unë s'pi, o vllai. Ora 2 është atje. Këshillotimi është kështu. E Ku ka, ku ka shumë, ku ka shumë, nuk del. Ha? Po. E, ai e sajon derisa ta shtyj atje ku do. Atë pak e man kështu e. Oh, nuk do ta nuk porosis që tjetër e tjetër se. E se dhe qik për ekonomi. O vllai, unë nuk pi shumë mall, o vlla, unë pi vetëm të kuqe, o shok. Se atë kuqe ti. Po ti edhe pak do vazhdosh të bësh. Kush? Ti edhe pak të do vazhdosh të bësh. Qa bërë sot me pi E, po si, e di si ta, e di si ta ka bo zonin, o vllai. Ku ka, ku e gjojë në hertimin e ditit, flasin shumë, o vllai. Olco, jam ti. Si thot, o, Olco, Olco. Gjoja. Ore, është ka ikë zeri fare, me rob shpije ka pije, bërë. E di sikur është, sikur jemi të tre tavolin. Ku t'ja fusi ky? Ne të kuptoj pa folur, jo të flasësh. Të flasëm, i shkreti, rri tani si majmun. Po të kisha një paku. E, o diamant, I thash unë do vija dhe aty, unë do vi Shqipëri, tha. Ma këtë jam ndryshe. o diamant, mos më lej me rrejt, mos më lej me rrejt. Mos më Mo të copë tretesh. Ka pi, gram e gjysi ka pirë deri tani, duket. Pa qa thua. 305, 303 i ka këput ai. E i bëjmë 04. 04. 04, na 50 pound, 150 pound. Më tha ke sinqer, jo më se ja kam çu 200 pound të keni. Se çova unë, ja ka çu i shoqja. Po thimi, me rap të shtëpi, po erdha në Angli, po erdha në Angli, ku zoti para u mrapa se aty e kam fiksimin që do vi. Le të jetë vonë. Po po s'ngrita punë me pika aty që më ta ketë. Po mos më të që në diamanti blu. Vetë do shes, vetë do t'i shi motrën Po diamant, po ti e ngre, ti e ngre breze se ti del rrinja dy javë aty të pi drogë me ata i bo klienta në fund. Po drogë do pi dhe vetë, unë se pa drogë. Diamant. Është legjend Valla fare. kam jetë në Europë, po diamant, po si Anglia është shok. I madh ja loko. Është e mirë Anglia, është e mirë burle, qa thonë që s'ka, s'ka, qysh është po s'ka? Europa, jo Europë e shtëpisë, diamant. Nuk është, e? Po qa Europa, Europa ka marrë fund në shok. Pa. Angli ka lek, o timi. Unë nuk e di pse mërzitesh ti e tim aty. Diamanti thot i kalon lekët bigjozë drogë. Është e vërtet. E kanë marrë kurva. Atje, atje pasha zotin në çuna. Drog bixhoz, drog bixhoz, drog bixhoz. Thot njoni si diamantit kur të vi thot thot more sa thas me vete po t'i qepe mirë se mos i dalin lekët nga krau tjetër. Po ti mo thot, thot loku si preve në besës në takove javën e kalume. Kush o loku më shumë? Unë se Loku, kush o. E një rrëvejnë. Hajde 1500 euro në live. tha. Pse është kjo e bab? Musta, Im pyeti e diamanti thot e shet ti TikTokun e vet. E shet o diamant. e shes me rob shtëpi 1500 euro. Kush e do të me hapi lek. Sa veta ke diamanti? 70.000. Loku, po qa besët kam lënë unë ty o vllai. Kush e do të me hapi 1500 euro, mi qoj lekët, t'jap kodet edhe shëndet. Ja, ky TikTok që jam live tani. 1500 euro. Do dalë shumë shpejt. Kush e do, valla, 1500 euro, me hapi tani do. Diamant. Thot rop ja moj 1500 euro, thot pa e qotet kë, thot ose të ma jape kështu t'ja jap i mirë. I mirë, thot 500 që ja jap kur ta rrisë, ta majmë të dy, thot. Jo. 1500 në dorë, vlla, dhe s'ka asnjë ule. 1500. Duhet me ngrit edhe s'ka, thot. Pa ble Aleksi, thot 5000. Jo, e shoh, jo, se se ble Aleksi. 1500 euro. Kush është interesuar të më japi 1500 euro në dorë, le të vi nesër në urë vajgurore t'ja jap. Ose t'ja çoj kodin, jo, jo, as 1200, 1500, kush i do. A që duhen diamantit Po 1500. tim si kam shkujt ja 10 herë, pas mi lexo mesazhet o vlla. Po don të thot ja jap 50 copa direkt në dorë tani. Ja çoj direkt atje vetëm që lokacioni. 50 copa? Copa. Ah, Me rap shtëpia 0550. Ah, sa, sa i bie çikë, bëj çik llogari 50 copa. 4 4000 euro. Me rap shtëpia po të jetë e pastër, po. i kon i kon 02 shë. Po kështu punë. Sa ka? 02 Jo, vlla, zbet. Ju thot. 4000 euro diamanti kështë shit direkt, ha? Unë në në motë 50 grama, jo 02 Ta po me. 1200 të du. Jo, shoku, jo, faleminderit, 1500 po deshe. Për 10 gram deri në dy pula. Rri, s'kena dhe dy pula, po të Diamant. Erdhi, thot, Muni, mo vdek familja, thot Engjëll. Po erdhi me ma sjell vet, thot, ka dy ditë kohë, thot, marr në kom, thot, dim Skoci, jap 7000 pound. Aha, të shtëpisë Skoci do vi unë, po, ndalet vi dhe në Angli. Po se si Te, ke e, 1500 euro kush e do. Për në Angli 1500 pound. Kesh. Rob të shtëpisë për kokta se plakem nëse unë gënjej. Më çoni lekët kesh 1500 pound në Angli ose në Evropë 1500 euro ose në Shqipëri 1 milion e gjysmë lekë shqiptare. Tur, se njofja dy turat një, ja kupto time. 20 gram thot. Pazari i fundit, jo valla. Nuk duhet. Janë 70 ke u bisha. Po tjetri me garanci e jep po diamant apo kështu. Vlla, garanci s'kam unë, unë di t'jap Ma garancia i vlla ja i t'jep, se tani atë rrinë 50.000 ty, atë rrinë, a ikin ndjekësit, a shtohen, a i s'ma të varë se për çfarë do e përdorësh. Nëse do ta përdorësh për live, përdoret. Qofse do ta përdorësh për reklama, përdoret. Reklama, thot video porno. Erdha. Me Western Union, a, Okej, vlla, mi dërgo 1500 me Western Union. A është okej me Western Union, po, vlla. Po tim thot përshëndetje vlla, të shkruaj thot nga qyteti i bukur Zabastari i Mesëm, thot po deshe, ty diamantit ja 15 zogj me seler, thot. A sëq, Sa së me gjithë klloq, thot. Jo, vlla, jo. Lere me pula me zogjë. 1500, 1 milion e gjysë, thot. Ti jemi, ti jemi është fikër vllai, po se prano. E, po, po, Po ti më, Po, zotri, mi qo lekët me Western Union, më shkruajnë privat. po ti më, futja, futja i vizët ti më vajtë është. Futja kështu ta ngjojmë ne. Futja, Ma si e futja, ro, unë po ta kisha tani kisha pirë, ne, ne, motër, më ka marrë malli për i vizë. Sot desha me kisha, sot kisha, e kisha nda me me pi dhe unë, po si, si kisha ato shokët këtu. Zgjedha dot. Sa është, sa e du me pi, unë zgjej dot. vëlla. Më ka vajtë mu ma të fundës për një vizë originale. A, si shpjegohet në jama. S'ka ma pa vizë, Diamant, qavari, kam tjerë, të ndihmonin ata shokët aty. diamant. Je larg ti diamant, ti ishe në Tiranë, ta kisha bo unë dhuratë, po je larg. E, Shife, e nxorri justifikimin Noci direkt tani. ja. Na ka ik Tironci për diamant, se kena Tironcin këtu. a, ta ishte ai marrë. Mario, Se, se kena Tironcin, ta kisha Tironcin këtu. e, Mario më ipte 500 mu aty. Marrë me? Të vjesën bërë ata qa që një. E, I ku Dubai, Mish ti s'ke, atë tjetri s'ka. Shkruaj privat, thot. O zotrim, shkruaj privat, më jep numrin e telefonit, 1 milion e gjysë lek ta jap unë për kokë familjes mere. Po të betova për familjen, nuk po të gënjej, o shok. Pa i harë se se je, ti po ti. Po vdek familja. Po ti më rep shtëpia thot. Njëri, njëri thot tu pazari i fundit 1500 apo. Po 1500 ba. Vdek ta nën pare. Bëhet, a? Për kokën e familjes, më bjen lekët të re, na mere. Po mirë, o diamant, këtë timin ma kanë kërku më 7000. Ta, ta shesu këtë timin, ti jap ti 1500, mi jap ti mua ata. Mere. E rob të shtëpisë mere kur dush. Na ta jap që tani biles. Të dy kam besim se më jep. A ndrohet emri? Ndrohet. Ta shesun këtë unë me zori kam bo 120 k. Allah, unë Disa thot, qa thot njoni, o diamant. Thot nga shishta veti, që thot thot S'ka blot dallavere pa bo. I njeh shumë Sa mirë, vlla, thot, kush e do 1 milion e gjysë lek nga bi lekët mua dhe të vi tani ta marri. Okej, than vlla, fin. Okej, vlla, dakord. Ku jeton ti, o Mustafi? Po, bingo. Po Poshtë, vi poshtë. në lekë kesh në urë. Hajde kur duash e. O vlla, kush e do, le të vije. Në Itali, thot ky. Oke, vlla, më lër Whatsappin, t'jap emër mbi emër unë. Po ti më thot njoni, janë gjë diamant. E, Thot se, se diamanti, thot janë gjë. do, Jap 8 gjira, thot bën 3 vezë në ditë për kokë, thot, a kupton? Më jape. T'jape 500 euro në dorë. del më në privat. 500 euro në dorë, bën nga 3 kokra vezë në ditë. O, o zotri, dalu në privat, po Janë më jep super. eh, emrin e. Eh, Më jep numrin po të bëj follow. Mustafi. Po që nga, që nga i fiksu vërtet që e dashka. E, prisi sa dal pak në privat. Higa, Pasi e higa ka dhe unë. vërtet, këtë çun. Higa ju rrit zotë, higa ti. Cimi, hajtë të zanojmë.